Kandidatja e Partisë Demokratike për Bashkinë Shkodër, Voltana Ademi, këtë fushat e ka nisur me shpifje, trillime dhe dëmtime të aseteve publike, duke i dhënë urdhra drejtuesve të PD Shkodër të trillojnë historitë pa vërteta dhe të realizojnë takime elektorale në shkolla. Voltana Ademi po krijon një klim destabiliteti. Shpifjet janë kthyer tashmë në ritual të Partisë Demokratike me tezën shpife shpif se diçka do të ngelet. Ju sigurojmë se asgjë nuk do të ngelet, por bëni kujdes, largoni kthetrat nga institucionet e arsimit. Rikujtojmë thirrjet për të larguar flamujt nga sheshet dhe shtyllat e qytetit. Presim që PD Shkodër të reagojë, të largojë bashkë me flamujt që varen si rroba në tel bashkë me ne. Dhe këto flamujt i largoj që të mos ndosin mjedisin, duke dhe një imazh të keq qytetit më të rëndësishëm verjor. Kujtojmë që askush nga Partia Socialiste nuk ka përfshirë në fushat arsimtar dhe punonjës policie, përkundrazi denoncojmë eksponentët e Partisë Demokratike që po dëmtojnë shkollat dhe po ashtu asetet të tjera publike. Ditën e njëjtë datë 14 maj në orën 5 pasdite, në shkollën Osman Llampiri në Shtojë të Ri është dëmtuar dera kryesore hyrse për shkak se eksponentët e Partisë Demokratike kanë hyrë me forcë për të realizuar takime elektorale. E njëjta situatë është vërejtur në shkollën e mesme të bashkuar Lazër Kabashi në komunën Hajmel me datë 20 maj, ku si rrjedhoi një ditë më vonë, nuk është zhvilluar mësim. I bëjmë thirrje drejtuesve të Partisë Demokratike që të distancohen nga të tilla veprime dëmtuese që në thelb kanë lidhje të hershme me krimin. Gjithashtu, i bëjmë thirrje policisë qarku të Shkodër të ndërhyjë për të garantuar rendin dhe sigurinë në shkolla dhe të vërë para përgjegjësisë autorët e këtyre akteve kriminale.